Dhe u kthyem me transmetimin e drejt për drejt në kuadrë të programit të pas ditës. Bini ishte vetëm 6 vjeqar, kur ushtarët sërb erdhen në vendlindin e ti në Pej, duke i tubuar prenderit motrën dhe atë në një kamion drejt kufirit shqiptar. Kjo është vetëm një pjesë e filmit të realizuar 20 minutësh me që Erblenushin, fakt tani 26 vjeqar, e ka shëndru për jetimin e asaj dite në një film që është emëruar pikërisht me Novkën e ti të fëmijërisë që është Bini. Fillimisht, ky film është realizuar si temë diplome, por ka marrë pjesë në shumë e shumë festivale dhe është vlerësuar po ashtu edhe me disa çmime. Për të folur më tepër rreth këtij filmi, tematikën dhe çmimet të cilat i ka marrë, ne kemi sot të ftuar në studio nga Amerika vet Erblenushin apo Binin dhe aktorin Lurni Krasniqi, i cili në fakt edhe luan rolin e Binit në këtë film. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, është kënaqësimi ju pas në studio. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësia jonë. Faleminderit shumë, faleminderit. Çu shikoj me disponem së pare? Mirë shumë, edhe pse pak nesër po shkoj. Nesër shkoj, na? Shkurt, po. Apo ki qafa? Apo ki qafa? Mendajt edhe pak. Mendajt. Mendajt, bur. Ma ka i gare. Unë në fakt që kësha pas dëshirë me dëgju, po besoj që edhe shikuesit tonë, pak me dëgju në pikat shkurta rëfimin e asoj ditë dhe sigurisht me bisedu se qysh e ke shëndru në film krejt storjen, rëfimin cilën ti e ke përjetu gjatë asoj ditë. Si që the edhe të jo, unë e kam përjetu këta kër kam qenë 6 vjeqë. Edhe atë dit, nuk ishte një dit që asë një fëmi duhet me përjetu. Kështu që në basë 20 vite, unë u rrita me ato pasojat e luftës dhe kishan dokujtime që nuk ishin të mira dhe nuk e kuptoja pse i kisha ato kujtime. Dhe ajë, kër shkova në shkollë për e gji, për atë këtë temën e diplomes dhe erdi rasti për me të regu një ngjarje dhe e zgjodha këtë posaçërisht pëse është një krize refugjatëve në këtë kohë, ishte ashtu një lojshme dhe doja të regoja ngjarjen tani që ishte ngjarja personale, po ashtu edhe ishte njëjtë me që pëndollë në botën tash. Po, dhe që përshtatët dhe pa dyshemujnë edhe të tjertë me gjithë vetën në përmjetë kësa historie. Ndoshta vështirë, por kësha pas dëshirë që të këthemi disa vite prapa, me më tregu pikërështë në ngjarjen e asoj dite, ku ke qenë të në momentin kur është të buhe gjithë familja? Unë kam qenë shpe, edhe atë ditë kemi qenë të shpia dhe para se me dalë nga shpia kemi qenë me ble gjana për shpi se në ditën e nesëm, si që dim, ishte Bajram. Përse që unë atë e mbaj mendë se kemi ble shumë gjana për shpi e nuk e kemi marë asë një me veti. Edhe për atë arsye kam fut një qokoladë në film, sa ishte kujtimi jemi fëmiris që ditën kur shkum nuk mërëm asgjë me veti edhe për atë qëllëm e futa në film atë qokoladë që nuk e mërëm datë me veti, do me thënë si fëmi nuk e kuptova se humba shpinë, unë ishte i fokusuar në një qokoladë e tash, në bas 20 vite kam kuptu se është fëmiria ime që ishte humbër, dhe më thonë, jam rritë para kohë me da gjana pak më ndryshë se fëmi tjerë. Pa dyshim, ke qenë vetëm gjashtë. Vetëm gjashtë. Dhe mi përjetu gjitha këto skena, drama, dhunë, shumë e shumë gjërat të tjera, është jashtëzakonisht vështirë për një 6 vjeqarë, duke pas parasysh nuk dija ke hi apo jo vetë se në klasën e parë në atë periudhë. Kam hi në klasën e parë dhe ka përfundu shumë shkurt, se kem fillu në janarë dhe në mars ka ndodhë lufta dhe nuk kam, e kam përsërit klasën e parë prapë në basë jemi këthy. Tërgojmë, ti ke qenë me motrën edhe me prendërit, apo? Kemi qenë me motrën edhe dy, edhe një motrë tjetër edhe një vla tjetër, po filmi është i shkurt edhe nuk ke pas mundësimi i fut krejt, po ishim aty gjithë, po. Sa, qëfar moshe kanë ata? Ata ishin moshe në motra tjetër që është në personajin në film, ishte 12, e tjetra ishte 15 dhe vla ishte 18. Dhe më thonë që kam pas një memorie pak ma
ma tragjike se kanë ditë çka po ndodh. Unë se 6 vjeçar nuk e kam kuptuar se çka ka ndodhur. Ke qenë prezant kur kanë hyrë ata aty? Po. Kam qenë prezant në qendrën e PE-s ku jemi tubu. Unë nuk pata rastin me zhvillu aq të madhe ngjarjen në filmin e shkurt, po ishim tubu në qendrën e PE-s edhe kanë qenë diku 20.000 persona që na kanë futë në për kamiona edhe na kanë qumë në Shqipëri. Po nuk e kemi ditë se ku po shkojmë, se ka qenë kamioni mblumë. Do me thonë, atë kisha one që e kam përjetu gjatë fazës të rritjes, se e kisha këto memorje që mu këthejshin në kamion edhe njerës duke qaj, duke bërtit, që ishin të frigum se nuk ishin se ku po shkojnë. Me ata jam rritur në gjithë, po nuk e kam kuptu pse, ose qa ka ndodhë. E tash e kam kuptu se ato janë trauma. Filmin kër e kam bo, ishte e vetëmja mënyrë për mu me të i kalu ato. E të i kaluve? Të ndihmoj? Më në fond e të i kaluve, se nuk kam pas kur fa reagimi gjatë fëmiris tem për luftën. Edhe njerës kërë më kam pyqë që nga jam, i kam të regu që jam nga Kosova, dhe normalisht lufta ka ardhë në bisedë, po onë nuk kisha kur fa reagime se kam qenë refugjat. Nuk mu ka do këti qka shumë e madhe. Deri sa onë shkruva filmin dhe kam ardhë në Kosovë, në ditën e tre gjirimeve kërë bam atë skenën, ishte aja kër e futa dhe aktorin e vogel me përjetu ata që unë e kuptova se ajo është një sen që s'kam duf me përjetu asë njëherë. E atëherë e kuptova që kjo nuk ishte diçka e mire dhe e kam ditë përse kam përjetu ashtu si me mendje matë më shume. Ose ndoshta si e ke pranu vetë, ose s'ke dhasht me pranu që ajo traumë ka pas mundësi me ndiku në qëfar do mënyre psikike, emocionale, fizike të këte. Edhe denë kure ndoshta në një farloj forme e ke përjetu edhe njerë duke e bo si pjesë të filmet edhe e ke vrejtë sot ka të bu. Pa tjetër, përjetimi është ditë të mëzdashëm, ajo ka qenë ajo ditë kure une e kom qujtë vetën refugjat. Që isha refugjat, atë dhe të kam kuptu. E ki kuptu pikaresht krejt, po mu imagino. Po dëshiroj që të këthejmë të këte, Lunim, të regoni mas pari, jeni diqka me zvete? Jo. Jo? Shok tash. Shok tash. Sa ka qene vështirë për ty me lujtë këtë rol, rolin e Binit në këtë film? As pak nuk ka qene vështirë, ka qene shumë i litë se kom post shumë pak tekst. Nuk përdi që me thonë tjetër, veç të di që kom bëhë shumë pak test, të konë shumë lejt me bëhë, edhe më ka pëlqy shumë filmi. Po, sa interesant. E, të rego ma dëshiron më bua aktor? A të kanë dihmu që këtë filmi, që të pikëresht me vendosë, ose ndoshta me pa vetën, me një profesion më ndryshë, ndoshta jo mo Spider-Man, jo ndo një të këse roli, po tash me qenë vetë aktori që i lunë këto role? I kom lonë ato Spider-Man-e, këto fantastike, po. Unë kam dëshirë me konë aktor serios, mos me bëhë si filma fantastik me imaginat. Kam qef me bëhë filma qështu qështu jenë pa imaginat. Dhe me thonë mu bazu në ngjarjet vërtet, qështu edhe ti ke qenë pjesë e Binit, apo jo? Po. Edhe, të rëgom, a beson që është fështirë me konë aktorat? A ka pas gjatë gjirimeve ndo një moment ku ti e ke vrej që ndoshta nuk po shkonë ose nuk është diqka që ty të flenë? Jo, nuk e kam vrejtë. A të kanë pëlqy krejtë në pas filmet? Gjitha. Gjitha? Gjitha e kom doshtë, po. E, të rëgom pas filmet, cilat ju në reagimet e njerëzve, që ka të ka pëlqy mas shumë ti që kanë komentu njerëzit në lidhje me aktrimin tëndë të kjo film? Kam pëlqy shumë aktrimin të emë, unë kanë qu shumë komente, shumë dashurin dhe i meje dhe shumë sukses. S'ka me fmi, definitive është da. Po, me zi po presë pas 10 viteve me bu një intervjist me ty. Edhe me po, edhe me këshurë të cilat ju në filmet. Në fakt, Erblinit kanë dihmu që sa do pak edhe ty me zgjedh profesionin e artë shumë, ose me po a vetën se që shkishe mu dokë si aktora, apo jo? Po, Erblinit unë kanë dihmu shumë, unë ka bo aktor të madhë. Ha
Hollywood star. Po, e falenderoj shumë që më ka marrë mu. Për binin. Tregoj me Erminën, sa ka qenë e vështirë për ty duke pas parasysh se ti e ke iskenu një, ke pas rolin kryesor një fëmijë 6 vjeçar, edhe nuk është e lehtë me realizu. Tregoj pak për bashkëpunimin që ke pas me stafin, me aktorët, me produksionet në Kosovë e tjerë. Si shpesh edhe vetë nuk... Ska nevoj për ka nevoj jo. Kur gjo. Ska mbo sen. Po, une Luni edhe ka shku në kurs të aktrimit. Edhe Arti Jolla ndje që ka qenë, ka lujt motrën. Edhe këta kam pas pak një eksperiencë për para. Edhe Arti Jolla ka lujt edhe në filmat tjerë. Kështu që une kam bo si audicion, kam shku dhe kam pa në për klasa. Edhe kam zgjedh për mes... kam ndajt në klasë dhe kam qërë që shpëlluin. Edhe tani kam zgjedh të dytë. Me fatë. S'ka po problem asë një ditë, edhe o konë shumë letë me punu me ta, edhe pse janë ordë shumë gjata, edhe kemi punu shpejtë, në fakte kemi kry filmin një ditë më përpara, që është merita e punëtorve, një jom befasu shumë, pa ndër jom ardhë prapë, e kam po edhe një film para dy dite. Wow, po, është njëjtë i metrazhit shkurt? Metrazhit shkurt, po, po jom befasu shumë kur kam ardhë, edhe kam taku shumë njerëz që janë punëtor. Fillim kam dalë në kontakt me drejtorin fotografisë që kam Isak Durakon. Kam ndihmu shumë se unë, kur kam shku në Amerikë, nuk jem konë të marrë me film. Dhe më thonë, kur jem ardhë këto, e kam taku gjithë për herë të parë. E Isaku e ka gjetë krejt ekipen. Më kanë ndihmu shumë, të me thonë, njëti ekip që kam pas, nuk e kam ndru, e kam pas edhe në këtë filmin e ri. Gzim Rama, Rita Krasniqin, fatke se s'kom ujtë me pas në këtë filmin tjetër, së është në Amerikë të ashtu ke studiu. E ty në Amerikë, a mundesh me më tregu që ka bënë atje, që ka punojnë, me që ka merësh? Kam shku tash vetëm me film. Vetëm me film? Vetëm me film, dhe tash sa jonë bartë në Los Angeles, se aty është industria e filmit dhe po mirën vetëm me film. Po jam bartë në Qëshorë, po u ktheva prapë për me bo edhe një film, se ashtu, do më thonë, për me deportu ma shpejt. Në qëka bazohet filmi që sa po e ke përfundu gjerimet? Filmi bazohet në një familje pak ma tradicionali, është në basë luftës. Dhe trajton në drejtat e grave dhe drejtat për me vendos gratë për vetën pandimin e burit të shtëpisë. Do të thonë, një tradit kosovare ose shqiptare është se një... Edhe gjithë botën, jo vetëm për ata e kam bërë filmin, se tash për folit kjo shumë drejtat e grave, po... Si që dim, i kanë trajtuar gratë se e rritë fëmijë, bën punë të shtëpisë e këto, dhe unë deshta me dalë pak jashtë asaj edhe si kanë fillu gratë për nuk për herën e parë në Kosovë në basi Kusht t'i inspiroj? Vetë mami jem. Dhe në thënë, kretë në gjarjet janë personale. Inspirimi ishte prej mamit se ka punu edhe në kam bajt kretë familjen prej luftës edhe tash. Ajo ishte inspirimi se gratë e mbajnë familjen, po jo vetëm shpe. Edhe jashtë, edhe kudo. Po. Është shtylla e shtëpisë që themi ne. Po. Definitivisht. Tregom, ky film kur do t'jetë gati për mu pa prej publikut? Tash sa gjërova, kështu që... Tash kojnë montajra, post-production. Po, shpresoj edhe po du me qitë sa ma shpejt në profestivale, dhe më thonë prej janarit 2019. Okej, po këthina edhe njerë të Bini. Oshtë shvaq premier në Prefilm Fest, apo jo? Po, në Kosovë. Në Kosovë. Dhe më pastaj keni ullëtu gjëre gjatë në për vendet të ndryshmet botës, keni marë edhe qmime të shumë ta. Mundesh pak me nga të regu në lidhje me këto? Po, të me thënë, premierin ndërkomtare kemë pas, komtare kemë pas këto në Kosovë në Prefilm Fest. Dhe aty, atë natë, kur është shfaq filmi, kam kuptu se jam nominu për qmimin e Akademisë Oscar për student. Dhe ishte diçka që ndroj krejt për mu, se filmin e kam
fillu prej janarit, po nuk kishte bo asgjë derin në Korek. Në Korek mora nominimin dhe ndroj gjithat. Pastaj u futa në Holly Shorts, që është në LA, edhe DC Shorts, edhe në Suedin, në Gjermani, Norvegji, dhe kështu tash vetëm po vazhdan. Po vazhdan, pra, po shfaqet në gjitha këto vende, në gjitha këto festivale? Gjitha këto festivale vetëm është shfaqet dhe është mirë pritë shumë mirë. Edhe këto në Oscar, dhe më thonë, është një gjatë që është ma prestigjozja nga gjitha. Ajo mi hapi do dyrë si regjisor i ri që nuk i kom pas të hapë në përpara. Producent që kam bo filma në Hollywood kanë dëshime besedu me mu. Ajo është një sen shumë e madhe. Edhe nëse s'ndodhë kur gjo, vetëm interesi që dojnë me di talentin e ri për shkak të nominimit, ajo mjaftan. Është mjaftan. Edhe pse tash ka përfundu akademia dhe nuk isha fitues, po nominimi ka kam mjaftu për me mi hapë ca rrugë. Kjo është e rëndësishme, në fakt, e këtë po më duke që shpesherë ne e ngatrojmë, duke me ndu që vetëm qmimi është a i cili ka mundësi talentve të rinë të ju ofroj mundësi të shumë. Ashtu me ndova dhe vanë, së dëshprova normal se me fitu gjithë kush ka qef, po ata që e ka bo për mu të pakten si artist që bën një film për me dash me pa publika, vitin e kalum nuk e ka ditë kush është Bini, këtë vetë të pak të në shqiptarët anën ba në botës, më shkryjnë ku mundër me pa Binin. E këtë pytje për të bëjë dhe one? Këtë e ka bo ai qëllim, të me thonë ai nominim. Nominim. Ku mundim i na me pa filmin Bini? Tash për tash është halon në për festivale. Tash sa u shfaqë në Tirana International Film Fest, javën e kaluar. Edhe po presim, kemi edhe diku 50 festivale tjera që presim e ndëgju ku shfaqet. Pse që shkon procedura? Momenti që filmi shfaqet në për këto festivale, atare nuk kemi drejt me po anë e këto, apo se për i dëgjë edhe shumë regjisor të tjerë cilë të për përmendin këta? Momentin se ti e bën një film, ajo është si një business card për mu. Është që qëllimi që unë ta tregoj që ka muj me ba në film gjatë. E në mënyra për me tregu ato është në për festivale. Festivalet e ka në një regull, jo gjitha, po ato të kategorisë A që duhet tjetë ose premier ose mbyllur, edhe nuk mundet me qenë online. Se tani nëse është online, njerëz mundet me pa, nuk do të shkojnë në teatr me pagu bilet për me pa. Dhe më thonë, është një biznes e tyre, po është edhe për mu për me shku me taku tjerë regjisorë, tjerë producentë edhe njerëz nga industria e filmit, është si një garë. Definitivisht. Ti i ke përfundu, o ke diplomu në George Mason, apo jo? Qka përpresim për ti, përveç filmit i cili sa për i përfundoj gjirimet? Përpresim... Me na u këthi në Kosovë, apo mi prukejt aktor të Kosovës në LA? Tash është filmi i radhes. Duke e unis për i lurnet. Filmi i radhes, po menaj me po pikresht ata. S'kisha thonë, ku gjo ma ndryshe. Për pruj është një nxarje që fillon e në Kosovë dhe vazhdon e në Amerikë. Ta ma në storja jote. Ta ma në storja jem, prape bazurën në gjëra që e kam përjetu, po është e modifikume për publik ndërkomtare. Se është vështirë me dëpërtu në një treg amerikan me një film që është vetëm një gjuhë të huaj. Edhe onë po e bojt të dyjat, po e marën një ngjarje nga Kosova dhe po e qaj në Amerikë dhe vazhdan filmin në anglisht. Erblerën, une po shpresoj që do të kesh edhe suksese më të mdhasi që ke pas deri tash, përgozoj për këtë iniciativ dhe që ke pas mundësi storjen apo rëfimin tënd me shkri në një film 20 minutësh dhe uroj që suksesit kanë me pas të ndalura për ty. Dërsa ty lurni në Hollywood shumë shpejt, ose Hollywoodin po e bojmë në Kosovë edhe me marë qymimet më kryesore, mos u ndalë. Po, nuk e mund dalë, ku me përpish me gjitha forzat e mija që të qema i këturim maj mirë. Aaaa, sa i omëll! Para mirë, ka në shku, para mirë. Sa i omëll, falim dirit shumë që kesi në pjesë e pas ditës. Falim dirit dyve, ju prifte më bara, shihemi në projektet e radhës. Falim dirit. Të doa shumë shikuës, juftoj që të vazhdojnë shëqyroani me ne, për pak do të kthejemi me aktivitetin e ditës.